si mundë nëna me bashkëpunu me Kosovë, si mundë nëna nesër me ba projekte së bashku me Kosovë. A dim se shumit se turistave cilat vjen në rivjere në Ulqinit janë pi Kosove. Si e njën vejdin e ta, kur dikush i thot pi qeverisë unë e juve nuk ju njof. A ish kja vler? Si e njën dikush vejdin kur thot si shdash me vu sankcione Federatës Ruse për shkak luftës në Ukrajinë. Pa neve sankcione, ndoshta edhe Shqipërisë, edhe sidomos Malizi, i kanë ba dam. Pa në kena vendos, janë basë parametrave ekonomike, pa në basë parimeve tona njerëzore cilat i kena. Da me thanë, na jena siel në dajasaj që ka janë zhgëtrimi drejtëve të njerëjut. E ja, a pa keni fluturime drejt për drejt Podgoric me Mosk, apo jo. Edhe të shekeni fare një frym në ryshe. Nasa ata menoj që a ishë politike qëndrushme. Ok, me që jemi të Rusia, është i rezikuar Malizi nga influenca ruse direkte për mes edhe kishës ortodokse serbe? Unë e mendoj se në këtë moment Malizi ishë i rizikumur prej njerëzve cilët kanë hynë qeveri e cilët janë për një blokut, një parti cilë e ishë shumë e afert me politikët pro-ruse. Edhe nuk ja venjë fajnë hiqë rusisë më të aspekt, pa ja venjë fajnë politikës, spektrit politik Malizi cilët e gjaha ka prënu. Edhe njësej dërkomtarve cilët në këtë moment i myllin sytë, pasi që thonjë, okej, vetëm masket trazina, masket probleme, keni pas disa herë zgjedhje, këto mas shkom të shprep në zgjedhje, dëvazhdojnë kjo kështo. Ashtu si Rusia mundet vetëm këtë moment me qenë shumë e knaqën. E ka njërin e vetë në krytë të parlamentit, e ka njërin e vetë në, i ka njërës të vetë në qeverisë, kur nuk i ka pas në Maltëzi? Në 30 vjetë të fundit jo. 30 vjetë të fundit jo. Ashtu si tesh, me nëjë se Putini, sa i të kenë politikës Malizi, nuk e shëf Malinizi ndoshtë të si shumë transishëm, pa atë që ka shëf, unë me nëjë se a i mundet me qenë jashtë zakonisht i knaqën, se gjithë punë që ka nëllë vitin e fundit, vetëm i kënë shku në favor, pa nevoj a i me ba një intervenim special. Ashtu si në nuk kene nevoj për një impact rës, mes paresh, mes medjesh, me gjanë, kanë hynë njerës cilat janë pro rës, kanë hynë qeveri, kanë hynë shdo një institucion. Ata në këtë moment të uthjeqin parlamentin e Malizi. Ashtu si një ke ishtë e vërteta, të është në gjithë se kush mundet mi perceptu. E qartë, jo, në perceptimin tuaj kërkoja. Tani, Malizi ka pasur gjasat më të mëdha për në bashkimin e Europian. Tani, duket si kur nuk po ecën më për para. A do të arri kjo qeveri të fusi Malin e Zimbë? Unë e mendoj se na ende e kjena situatën të mirë, edhe e kam përmend në fillim, pasi që bashkimi evropian, pas saj luftës në Ukrajinë, edhe pas shumë mendimeve cilët i kena na në takime zyrtare i kena shprek, si të hapin derën pasi që ka i shpërngul Britania madhe, pasi që i kanë hup një antar, ma në fond, pas Kroacije, të fusin edhe një shtet, unë mendej se atmosfera rreth Malizi ende ishte mirë. Ende ishte mirë. Na këtë duhe në mi shfrëdzu. Ashtu si edhe kja qeveri që ishë aktuale, deklarativisht ishtë për bashkimin evropian. Mas kemi aty di iluziona, apo një mendim të kundër. Deklarativisht, aja ishtë. Mirë po, a mundë në nashdo gjatësh mi finalizu, na kena një ambicion, ambicioni shtetit ishtë, edhe aty shdo kosh kush ishtë në politikën ishtë dakord me atë tes, se duhe në menap maksimumin si derin 2028 me prevu mi kry tanë obligimet e jona dhe me prit një vendim politik ku bashkimi evropian hap dyrt për një antare treja, na atu e shofim Malizi. A dhe të shfërzom këtë moment? Qka dhe të nolë në ta 2-3 vetë, 4 vitët e ashme? Ate nuk jam një zoti të thëmë, por unë e mbes optimist, pasi që ka shumë revoltim në këtë qytetarët e Malizi, kena pas zgjedhje lokale në disa vende, edhe në krye qytetin tonë ku ishte 1/3 gjithë trupit votues, dhe qeveria aktuale ka marrë vetëm 40%. 60% njerëzve kanë votu për një farë ndryshimit. A ishtë që ka nëllë me 29 shtator. Unë jam i bindun se këtë trend ka me vazhdu në shdo komunë, edhe në një moment ka me vazhdu në zgjedhjet parlamentare. Parlamentare, Zotja Bazovic, po shqiptarët e Malizi, a është përmirësuar mirëqenia atyre? Si është situata atyre, sot që flasë? A dini se, gjatë ty në dy qeverive, ishë dy qeverive si këna qenë, unë mëndën se ishë përmirësu shumë. Unë mëndën se ishë përmirësu shumë, pasi që i për herë të parë na kena faktorizu shqiptarët.
kena faktorizu shqiptarët edhe kena ba disa gjana konkrete. Dhe më thanë, pa marë për dikush mund të më thanë, dini se jam i knaqën, se jam i karqën me një politikanë. Na kena ba një gjana me 2021-in që ka qenë shumë e rëndësishme, ishkry gjiri Valdenosit pronarve, ishpronarve cilët janë gjithë shqiptarë, ja gjithë 95% ka dhe tjerë, ishkry komplet. Për herë të parë kena fillu, kena nënshkru tri kontrata për hotele me 5 yje në Ulqin, pra hoteli Otrand, Galeb dhe Jadran, mundërtu. Për herë të parë me qeverinë e Shqipërisë kena nënshkru 11 marveshje, për cilave një në ishë historike se duhet mundërtu ura cilë duhet me lidhë velipojnë me Ulqin. Që une vetëm pa keq përdorenjë.